Edhe qytetarëve të Shkodrës që kanë probleme me dëgjimin, tashmë i ofrohen shërbimet më të fundit, kjo fal inaugurimit të klinikës italo-shqiptare të dëgjimit Otofon në metropolin verior. Drejtoresha e klinikës, Dorina Laçi, ka bërë të ditur se Otofon vepron në Shqipëri që prej 2 vite gjysmë, ndërsa kjo është klinika e tretë që hapet në vendin tonë. Për të qenë më afër individëve dhe për të përmirësuar jetën e tyre, për të përmirësuar nivelin e dëgjimit të tyre. Është një klinik me problemet e dëgjimit italo-shqiptare, kështu kam dëshirë ta them sepse bashkëpunëtorët tam janë italianë, sikurse edhe unë i përmenda. Ne merremi me aparatet e dëgjimit dhe ajo që është shumë e bukur për ne dhe që është nder për ne është që imazhi i klinikës tonë është zonja Tinka Kurti. Shpresojmë që edhe në qytetin tuaj çdo gjë të shkojë sa më mirë të jetë mundur. E ndërkohë mjeku audioprotezist Roberto Pontini, njëkohësisht një nga administratorët e klinikës, shprehet i lumtur që tashmë klinika italo-shqiptare e dëgjimit hapet edhe në Shkodër. È un piacere per me essere qua a Shkodra. Është kënaqësi për mua që ndodhem në Shkodër pasi është edhe hera e parë që jam në këtë qytet. Dhe pse kam parë pak gjëra, impresioni i parë është se biznesi ka një aktivitet normal. Ne merremi me shërbimin e problemeve të dëgjimit. Mendojmë se jemi të dobishëm për këtë qytet, pasi do t'i ofrojmë shërbimet më të mira dhe më cilësore për shërbimin e problemeve të dëgjimit, duke shpresuar se në një të ardhme të afërt të kemi edhe diçka më të madhe. Ne shpresojmë të bashkëpunojmë ngushtë me spitalet dhe mjekët e zonës për t'u treguar atyre se çfarë arrim të bëjmë. Njerëzit me probleme në dëgjim ndihen të izoluar dhe nuk dinë ku të drejtohen, prandaj kemi inauguruar këtë klinikë në Shkodër që të jetë një pikë referimi për të gjithë. Të pranishëm në këtë inaugurim ishin personalitetet të njohura në Shkodër, ndërsa e ftuar speciale ka qenë dhe imazhi i klinikës Nderi Kombi Tinka Kurti. Objektivi i klinikës është të përmirësojë jetën e individëve që kanë probleme me dëgjimin përmes profesionalizmit të kësaj klinike dhe bashkëpunimit të vazhdueshëm me specialistë të tjerë. Për të gjithë të interesuarit, klinika Otofon gjendet në Parrus pranë Ishmapos.